Ekspertët tregojnë se pse penisi e ka formën e kërpudhës. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Ekziston një teori për se peniset kanë një pamje si kërpudha. Disa ekspertë besojnë se penisi është formuar ashtu siç është për shkak të teorisë së zhvendosjes së spermës. Por, pse penisi e ka formën e kërpudhës? Ekspertët thonë se forma e tij, shtytja e penisit dhe kreshta që ndan kokën nga boshti ndihmon në pastrimin e vaginës dhe sistemit riprodhues të një gruaje nga sperma e një të dashuruarit të mëparshëm, shkruan The Sun, transmeton Plan Kosova. TV. Ndërkaq, disa besojnë se penisi thjesht mund të ketë formën kërpudhës në mënyrë që të bëjë seksin më të këndshëm për gratë. Dhe penisi mund të duket më i dëshirueshëm për një grua në formën e tij aktuale, sesa nëse do të ishte në një formë tjetër.